Kolegët e ti ndodhen në sallën e arsimtareve. Ata po vazhdojnë grevën, kurse Ramadan Beqiri, mësimdhënës në shkollën fillore Gjavet Ahmeti në krye qytet, ka vendosur të mbaj mësim. Të martën kishte orën e parë në lëndën e fizikës. Beqiri, që është babai i asistentit personal të kryeministrit Kurti, vendosi ta ndërprej grevën në mënyrë që fëmijët të mos humbasin më shumë. Njësinë mësimore të cilën e shpjegoi e ndërlidhi me ardhjën e nxënësve në shkolla. Kan ardhë në shkollë me një forcë të vogël të cilën i kam lajmëru. Ajo është diçka interesante se u përputh me ato. Përndryshe, gjithmonë fizika është atraktive, ju dinin nga shkolla juaj që mbani kujtime shumë të mira, është me eksperimenta, është me detyra. Ai ka treguar se temat e parapara me plan program do i ndërlidh me problematikat kryesore të vendit. Jemi dëshmitar të krizave energjetike, jo vetëm në Kosovë, po në tërë rruzullin të kësor. Unë kam menduar që një nga temat të arshme do tjetë edhe kursimi i energjisë elektrike. Madja ju kujdes që problematika të mos mbesin fjalë, por edhe vepra. Beqiri është i vetmi arsimtar në këtë shkollë fillore që mbajti mësim. Të tjerë të erdhen, por nuk punuan. Greven jonë ka herë respektojnë, për jashtë mban një mësim dhans, i cili sot ka mbajt mësim me klasat aty ku ka mësim, do më thonë, në lëndën e fizikës, klasat 6, që aktualisht këtë vit i ka klasat 6 atë 8. Greva vazhdoi edhe në shkollën Ismail Qemali. Mësim nuk mbajtën as dy mësueset që një ditë më parë i kërkuan kryetarit të zbashkut ta ndërpres grevën, përkundërse një ditë më herët ishin shumë të zëshme. Të martën ato nuk pranuan të flasin për të shtatë.